Zemlët kjoftë, zime gashi. O, falemderit, zotë, të përgjësit. E gjithë mund të njofë që jara. A mora? Në të vëktit, e shko zërë. E zonë të bilbyt. Ula, i le mora. E shu? E më bërë. Poj, vëllë. Që të shëmë gjithë ti. Ha? Që të shëmë gjithë. A, vëllë një bërë. Ja, gjithë në vetë, vëllë. O, po t'i. Një farë vëllë. Pa, i re e patën, e parë. Që? Zotë të zonë. Në rejim për shefë sëtë. Po, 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 po. Me thonë që ka më që nesra në shkën punë. Ja, ja, ja. Ndeshe, na. Oshë dhe vokë të rrande. Anane, ju apeti ti në rrëndë. Ju e kërët kini shefë, ju e zotë ju në rruftë. Paneminirë. E herë bëmë që i shumë. Zotë të zonë, bërë shefë, që apeti. Bërë shetë po, që i herë bëmë që i shumë. Ja, kemi bërë,